Për shëndetje mi ishtë nderuar nga NTV Televizion, sot do të flasim për një tem shumë të rëndësishme, madje për një produkt ushimor i cili duhet të gjendet pa tjetër në tryezën rrezën tonë. Madje, ky produkt ushimor është edhe për kundrejt plakjes. Shumë njërës, së cilet, ne do flasim dhe për përdorimin e këtyre ushimeve të cilat përmbajnë këtë antioksidant. Bët fjalë mi për glutationin. Ne këtu në Shqipëri, ose më sakt, treva tona shqiptare, rëndësin e këti antioksidanti, nuk e njohim. Ne njohim shumë vitaminat A, vitamina B1, vitamina B2, vitamina B12, por vlerën e këti antioksidanti, që ka në trup, ne fatkejsisht nuk e njohim. Pra, bëhet fjalë për glutationin. Glutationi, siç edhe nga fotoa apo kace, është një antioksidant i cili formohet nga bashkimi i tre aminatideve për kace. Bashkimi i aminoacidit të glicinës, të cisteinës si dhe aminoacidit të glutamatit, ku këto formojnë antioksidantin e glutationit. Ku gjendet glutationi? Sepse gjithë teleshikuesit i cili na ndjekin, do thonë që ky ku gjendet ky antioksidant që të neve të na shërbejë, që të mos plakemi, që të nevet nga shërbi, që të kemi një shëndet të zemrës, ma dje, glutationi shërben edhe për dëmtimin apo për rigenerimin e dëmtimit të vertebrave cervikale. Shumë persona, ma dje, as moshat e vjetra, por duke logaritur dhe moshat e reje, ose kategorin e grup moshave të reje, janë preku nga sëmundje mundjet degenerative vertebrale. Kërësisht të to janë spondilite ankilozante, ose më sakt spondilartroza ku pjesa e vertebrës prek pjesën e diskut ose të nukleus polpozis dhe pacienti ka dhimbje krahu dhe kjo gjë i kushtëzon ati jetën ose i kushtëzon jetën apo vërpimtarin ditore. Si shërben glutationi? Do thonë ju të leshikus nderuar, në deruar, ku ta gjim në, këtë glutationin? Kërësisht depot më të mëdhaja të glutationit ndodhen në disa produkte ushqimore të cilat për ne janë deri diku të shpifura. Pra nuk i duam, erën e tyre ne nuk e preferojmë, edhe shijen e tyre ne nuk e preferojmë. Bëhet fjal për njërë nga këtë ushqime e cila quhet brokoli. Brokoli është elementi numër 1 i perimeve i cili përmban antioksidantin e glutationit. Glutationi kryesisht ndodhet në piesën ose në lamina rara interna apo në kreshtat e brëndshme të mitokondrisë. Pra mi ne ishim duke thëmë për pjesën e glutacionit i cili ishte mjafti rëndësishëm dhe për dëmtimin e vertebrave tona ose për strukturën ton vertebrale, pra për shëndetin e kockave. Shumë njërës, këtu pa përfshirë ose pa për një kategorizim të grupë moshave, janë të pregur po thuaj se 90% e kategorive ose populatës nga qregullimet kockore, kërësisht nga spondilartrozat, nga spondilokondrozat, apo dhe nga dëmtimet kockore të ndryshme, si shërben këtu glutationi. Duhet adim të gjithë që glutationi krahas se është një antioksidant shumë i rëndësishëm, mbron dhe shëndetin kockor. Si e mbron shëndetin kockor? Ne këtu kemi të bëjmë me një dëmtim, kërësisht të regionit vertebrali cili ka prekur pjesën e medullës spinale, apo ligamentin anterior longitudinal. Kresisht, dhe ju mund të bën një pyetje, mund të themi një pyetje shumë të drejt për drejt, e cila mund tjetë sa, uh, ose msa kësa është doza e glutationit, në të farë ushkimeçtë ne mund të gjejmë glutationin, ku ne përmanda dhe më parë që gjenet më së shumë të, të brokoli, por cila është doza për kace e cila në shërben neve për të marë glutationit. Kërësisht doza për kace e këti antioksidanti është rreth 10 dheri në 15 gram, por nëse me ushqimjet të ndryshme, përsa i përket arave, bajameve, përsa i përket limonit, spinaqit ose baristoreve të ndryshme, kjo dozë mund të shtojë dheri në 100 gram. E thashtë edhe në parë, strukturën biokimike të glutationit, i cili shërbente një aftë shumë edhe për rigenerimin qelizor, por aji shërbente ose është njëndër elementët më të rëndësishëm edhe në procesin enzimatik të mërqis, ku depozitohoj dhe atje, por një element i pasur i këti antioksidanti është edhe pandjar i sheqerit, është qa jeshil, ku në këto periudha kohore, mund ta themi se duhet përdorur me shumicë. Një ndër benefitet apo një ndër përfitimet më të shumta të glutationit është edhe tek shëndeti i zemrës. Të gjithë e dimë që zemra është organi muskular i cili duhet mbrojtur më së shumti ka gjitha organet e tjera. Kras koenzim që dhjetës, kras vitaminës B12, Në këtë rast, duhet të futet dhe glutationim. Ky antioksidant shërbente ose më sakt azjeson të edhe radikalet e lira. Të gjithë ne kemi gjuar për radikalet e lira. Qëfar janë këto radikalet e lira? Ose më sakt aminat e oksigenazave apo radikalet e lira. Këto radikalet e lira janë mbet tjetë e shelizës, kur shelizëa është duke kryer një proces intracelular ose brënda shelizorë qoftë ky një proces për të azhjesuar një patogjen apo qoftë ky një proces në qelizën ose më saktë në organele qelizore, por si realizohet ky mekanizëm? E thashe dhe disa minuta më parë që glutacioni ishte shumë i shëndetëshëm për shëndetin e kockave, për shëndetin e zemrës, ku për mbajtja e ti me lartë ndollet tek mbreti perimeve brokoli. Por nuk duhet të gënjehemi dhe fatkeqësisht është një realitet i hidhur sepse pothuajse sot të gjitha perimet kanë përmbajtje pesticides ka ose më janë të kontaminuara. Vet kodi i tyre proteinik ose ADN-ja e tyre është e kontaminuar. Por një sasi e vogël e antioksidantit gjendet e brokoli kërësisht brokoli përmban dhe një element, element tjetër shumë të rëndësishëm, i cilë shërben shumë për sistemin tonë imunitarë. Aja është sulforafani. Sulforafani, së bashku me glutationin, shërben si një barier për kundrejt rënjes të sistemit imunitarë. E thash edhe në parë që glutationi ishte kundra plakjes. Si mund të shëndrojmë në të tërinjë, kërësisht, me anë të këtij antioksidanti, me anë të një diete rigoroze ushqimore dhe me anë të pangjarit sheqerit. Dhe pangjari i sheqerit, nëse bëjmë një kombinim apo një dietë ushqimore me pangjarin e sheqerit dhe me brokolin, të jemi të sigurt që nëse ne jemi në një mosh 50 apo 60 vjeçare nga fytyra jon ose nga profili jon ne mund të dukemi si një person rreth 30 apo 25 vjeç. Fal këti antioksidanti dhe fal elementeve të tjera biocelulare të cilat shtojnë fuqin energjitike që lisës ose këtë mitokondrin. Por, për qëfar është tjetër i rëndësishëm glutationi? Ne kemi i sistemi imunitarë. Sistemi imunitar i joni është i lindur ose jo os specifiku ku cili ne marim prej nënës kur vim në këtë botë, si dhe sistemi imunitar i adaptuar ose i fituari. Këtu në këtë rast ne kemi një ilustrim të fotos ku dora është, mund ta themi, glutationi. Glutationi është një barrierë e cila u thot gjitha patogjenëve, qofin këto dhe patogjenë të mykut. Sot ne e dim që po thuaj se çdo person ka myk. Dhe myku është një patogjen i cili është shumë i vështirë për të dalë nga trupi personit apo nga trupi individit ka shumë llojet ose më sakt llojet mykut, është toksoplazma, është histoplazma, uroplazma, të cilat këto ndodhen apo sistemohen në organe të ndryshme, kryesisht në organet apo në traktin urigogenital të mashkullit apo të femrës. Por një faktor shumë i rëndësishëm i cili shërben për shumimin e këtyre ose më sakt të patogjenëve të mykut janë dhe produktet ushqimore të cilat ne konsumojmë rënë drejt glutacionit glutationi siç edhe ju jo mund ta dini kuve unë e përmenda më parë shërben edhe për që lizat të asgjësuar qelizat kancerogjene të gjithë ne kemi dëgjuar për kancerin që kanceri merr jet që kanceri është i rrezikshëm që kancerin kur ne e përmendim apo e flasim kemi gjithë frik nga i, por një djetë ushimore se si të ndaloj këtë procesi biologik të pashmangshëm, ne nuk e dim dhe fatke si ishtë këtu nuk përflitet as pak për një djetë rigoroze me përmbajtjen apo me ondë antioksidantin më kresor dhe më të fuqishim i cilë është glutationi. Edhe dozën unë e përmënda dhe më parë e cila mund të konsiderojt nga 10 dhe në 15 gram. Por, Nëse ne konsumojmë ushqime të tipit barishtore, lakra, lakre bardh ose lakre zez, panxhar sheqeri, spinaq, dhe nëse ne këtë e bëjmë kronike, atëherë ne këto depot e këtij antioksidanti në mitokondre dhe më pas në mëlçi i shtojmë duke rritur dhe përgjigjen ton stimulatore të sistemit imunitar. Glutacioni mund ta themi se gjendet edhe të kërushi i zi, rushi i zi së bashku me një element shumë të rëndësishëm, i cilë dhe kjo është një antioksidant, quat me emrin resferatrol. Resferatroli, glutationi, sulforafani, përbëjnë tre elemente kresore të cilat rigenerojnë trupin gjithmonë. Sot ka shumë studimet të cilat duan që të mbajnë njëri unë gjithmonë të ri, Pra proces i plakjes në të vërtet si që neve na kanë thënë ose si që neve na kanë treguar nuk është një proces original, por është një proces artificial, por vdekja është një proces original sepse vdekja është në kodin ton proteinik të adënës e cila është të përbërë nga disa nukleotide AA, CC, GG, UAC ve këto kanë atë kodin proteinik e cila manifestohet me vdekjen. Por plakja nuk është e tillë. Ka shumë njerëz në shumë shtete ndryshme të botës, të cilët janë ose shkojnë në mosh 100 apo 120 apo 30 vjeç dhe kanë një profil ose më saktë ka një lëkurë e cila është shumë e re, është shumë e rigjeneruar, kolageni është ë, mund ta themi është prezant shumë glukoproteina strukturore të cilat manifestojnë për një shëndet të shëndetshëm, janë aktive. Pra, Procesi plakjes, me sa është thënë, në të vërtet, nuk është i tjilë. Por, cili është një element tjetër, i cili kras glutationit, është edhe një antioksidant tjetër shumë i rëndësishëm. Por, ku gjendet kjo antioksidant dhe nga fjalla antioksidant, i cili azjeson radikalet e lira, ose aminat e oksigenazave, apo mbetjet qelizore. Unë në foton për kace kam, si që shikoni dhe ju, një ginger. Fatkisisht, në vëndin kë ton, tonë, produkt ose kjo bim nuk aplikohet, por benefitet e jashtë të zakonshme të këti produkti nuk duhet të mungoj një jetën tonë. Një përzjeri me piperin e zi, në shërben shumë për tretjen ton intestinale apo për tretjen ushimore e cila kryet në zorët tona. Të, në zorët tona të holla. Vet xhinxheri, së bashku me piperin e zi, së bashku dhe me përdorimin e brokolit, të rrushit të zi apo të resveratrolit, gjithmonë këtu e kam fjalën për produkte të cilat nuk janë me hormone ose nuk janë të kontaminuara, sepse një produkt i tillë dhe në kohëra të cilat ku ne jetojmë fatkesisht është e pa mundur që t'je në këto loj produktesh. E kanë të shëndecme ose bio. Dhe ne duhet të pranojmë që Këto janë produktet, por të pak të ne nuk duhet të neklizhojmë sa që duhet të marim nga këto produkte. Aminacidet, proteinat, fibrat, antioksidantët të cilët janë elementi nëmër një për shëndetin ton dhe për sistemin ton imunitar. Ndalimi pak të kjo fotua. Uh, shumë njerëz mund të thonë, si mund të bëjmë në një jetë të shëndechme. Jeta e shëndechme mishë nderuar ose teleshikus të nderuar, nuk mund të përfshi mish, nuk mund të përfshi djath, nuk mund të përfshi që ne duhet të ushjemi gjithmonë me mish, apo me produktet të cilat rëndojnë apo mbingarkojnë sistemin ton gastroenterik apo sistemin ton tretës. As pak që jo, nga 10 gramara, ose nga 5-10 kokra ara, nga disa kokra bajame, dhe mund të themi nga disa botë që brokoli, ne mund të përfitojmë depo të mjaftushme të glutacionit, të vitaminave për kace, sepse perimet janë ato që sot përmbajnë më shumë vitamina se sa frutat. Dhe vitaminat qërbenjë si kofaktor ose si veprintari në dhitëse që njëzore për proceset ndryshmet e saj. E përmënda dhe në filim të emisionit që ne sot temën kërësore do të kemi dhe livjen e glutationit me shëndetin e zemrës, por dhe me shëndetin e trurit. Në imazhin apo në strukturën time që un kam në dorë, un kam në dorë një tru. Dhe do thoni ju, përse na që nga ka kaq i rëndësishëm glutationi në sistemin ton nervor. Edhe pak më parë e përmenda që glutationi ishte mjaft i rëndësishëm në shëndetin kockor, apo në sistemin e artikulacioneve. Një imajin për katës, këtu si për unë kam dhe trurin apo trunkun e trurit, ku këtu kërësisht kemi medullën spinale, kemi pjesën e medullës oblongata apo palcën e zgjatur, si dhe pjesën e ponsit. Këto përse bohen kajshtë rëndësishme me ndërthurin e glutacionit. Duhet adim të gjithë që në këtë region këtu është autostrada ose, ose është pjesa me e rëndësishme e cila ndollet apo përbën autostradën kryesorit të nervave kranjal. Këtu në këtë zonë janë nerva tona të cilat e mërtojnë me emrat të ndryshëm, nervi okulomotor, nervi glazofaringeus, nervi hipoglozis, nervi vagus, nervi vagus, Ku dhe në emisionin e kaluar, unë përmënda rëndësin e nervit vagus dhe këtë funksionon me antët depove të mjaftushme të glutationit. Nervi vagus, nervi enda i cili kërësisht del, ose po më sakt është një nerv, i cili është aqë i rëndësishën, sa që endet kudo nga qafa në pjesën e drasës krarorit dhe në pjesën e abdomenit. Ky kontrollon pothuajse gjithë traktin ton tretës, kontrollon stomakun, kontrollon mëlçin, kontrollon zorrët, kontrollon spredtkën, njëkohësisht kontrollon dhe zemrën ton. Çfarë pulsacionesh ose çfarë ritmi pompus parashtron zemra? me sa ritme kardiake, si është gradientja aortik elektrik apo gradientja uh, pulmonare, i aortës, i arterjes pulmonare apo i të mushkris. Kto i kontrolon, i administron dhe formacionit i dërgon në trunkun e trurit. Kërësisht në bërthamën e ti, i cili ndodhet ose emërtohet me emri nukleusi pontin. Dhe ponsi është ura e trurit, e cila ndodhet si për medullës oblongata në këtë zonë këtu. Kjo është cisterna pre pontine, e cila ajo shërben për të mbajtur, ose më sakt është një region anatomik në trur, i cili shërben për të mbajtur e ekostrukturni mazjerike, apo anatomin mazjerike të ponsit. Mbra pa ti, kemi cerebelumin, ose trurin e voglë. Ndërthurje e timi e glutationin. Glutationin, kështë shërben dhe për koordinimin ton televizjeve. Si që ne dim, truri voglë apo cerebellumi, ku unë po e parashtroj dhe një imaj, është një region të tru, i cili nga shërben neve për të shëndruar në një pozicion statik apo dinamik. Marja, më dëgjoni me kujdes, ndërruar të tele shikus, marja deri në 80 gram të glutationit, Na shërbe neve që ne mos të harojmë kur, dhe na shërbe neve që të mos prekimi kur nga së mundjet neurodegenerative të Parkinsonit apo të Alzheimerit. Për këtë temë, ne do të bëjmë një emision shumë specifik, ku dhe do të tregojmë disa studime apo disa enigma të glutadionit, të glutacionit dhe të trurit të vogël. E thashe dhe në parë, rëndësin e këti antioksidanti së bashku me glutationin. Por, në mënyrë që këto të shërbejnë një ndërthurja apo në një sinkroz, në një sinkronizim shumë pastër, na duhen dhe disa elementet të tjera. Na duhen depot e magneziumit, na duhen disa enzima shumë të rëndësishme, na duhet që ne të kemi një metabolizm shumë të rëndësishme. Vetë metabolizmi është, mund të themi, një, një, një grupë specifik i cili përfshin dy në grupe, procesin anabolik dhe procesin katabolik. Procesi anabolik është procesi rindërtimit, kur ne marim glukogenezen apo depot e kolagjenin, apo depot e glukozës për t'i hedhur në gjak, si dhe depot katabolike për të shkatruar glukozën dhe për t'a formuar atë, atë për ose adenozin trifosfatazë. Burim e energjie si mund të amarim në mënyrë tjetër në glutationin krasë ushqimeve, suplementet të cilat sot shiten, ose produktet e ndryshme të cilat emërtohen me emri në glutationit, fatkesisht nga studime shumë të shumë, ta, ku ne do të parashtojmë dhe një serë që fletë mirënësi në glutationit, fatkesisht nuk janë aqë të shëndechme për trupin tonë, dhe nuk kanë po thuaj se asë një vlerë, në rigjenerimin qelizor, apo në rigjenerimin e depove të kolagenit, apo dhe në pjesë të ndryshme të qelizës për të ambajtur këtë biocentral minor, sepse është një central shumë i vogël, por regulon, restauron, administron të gjitha proceset tona makroenergjitike. Ne do të vendosim pak insertin, i cili do të flasi ose i cili do të tregoj rëndëcine e këti antioksidanti ku nuk duhet pungoj absolutisht në të rrëjeza tona. Glutationi është një substancë antioksiduese që gjënde natyrshëm në trupin e njeriut. Struktura e glutationit e cila prodhojët në qelizat nervore dhe qelizat e mëlqis në sistemi nervor shëndror përbohet nga tre aminoacide bazë, glicina, cisteina dhe glutamati janë aminoacide në strukturën e glutationit, Glutationi është i përfshirë në metabolizmin në substancave toksike dhe ilaceve, duke pastruar radikalet e lira në trup dhe duke forcuar sistemin imunitar. Nivelli i glutationit në trup mund të ullet në ndikimin e faktorve të tjil, si ushime jo adekuat dhe i paregullt, ekspozimin dhe substancave toksike mjedisore dhe stresi. Më rritjen e moshës pritë një ullje e nivellit të glutationit. Glutationi kryesisht në dimon mjaf shumë procesin anti-inflamator në organizëm, në mënyrë që trupit i jetë në gjëndje që të mos prodhoj shumë substanta toksike dhe neurotoksike. A indimonë në trajtimin dhe në letësimin e shumë sregullimeve kardiovaskulare si aritmia kardiake, takikardia supraventikulare, ndryshimet e tensioni arterial si dhe në arteriosklerozën e arterjeve koronare. Në disa raste, terapia me glutation në serum mund të jabë rezultate më efektive se sa terapia me glutation oral. Terapia me glutation mund të rekomandohet për të reduktuar efektet e plakjes. Për të reduktuar përdorimin e alkoholit, për të trajtuar sëmundit e mëlqish dhe për të kontroluar sëmundit kronike, duke përfshirë sëmundit e zemrës dhe ato neurologike. E të që glutationi është mirë në cishëm në semeret dhe në të sëmur të cilat bëj një intervent kirurgikal, mund të themi bëj një operacion, një bypass, vendosë një stent në arteret koronare dhe marja e tyre glutationit është tejet e rëndësishme, ma është Shumë jetike për ta dhe glutationi është mi shëndechëm të meret me rrug intravenoze në këtë rast, pra në përmjet venave, pra në rastin e serumit dhe sesa ose më sakë për këndrejt rrugve orale. Ne kemi gjuar dhe shumë, mund të themi, legjenda urbanistike në kuptimi gjithmonë metaforik, ku përflitet për suplementet të ndryshme, për suplementin dhe të glutacionit, që na shërben, që na shërben për një shëndet, për një shëndet të mirë, na shërbejmë për një tru apo për një memorje të pastër, po të kofat kësisht nuk janë të vërdeta. Madje dje shërbejnëve si një biznes për të rritur besimin e qëtetarve të këto produkte, sepse glutationi është një antioksidant i cili nuk mund të përfitojt në këto suplemente dhe nuk ka benefite apo nuk ka përfitimi për organismin. Elementet apo burimet më të mëdhaja të ti, unë e përmënda dhe më pak në parë që është brokoli, që është rushi i zi së bashku me respiratrolin, është edhe domatja e cila së bashku me likopenin shërben shumë edhe për shëndetin e zemrës, por një depo tjetër e glutacionit është dhe hudhra. Hudhra është po thuaj se antibiotiko, mi fuqishëm anti-inflamator, por nuk duhet konsumuar shdo ditë, sepse vjedh kolesterolin shërben si një uh, mund ta themi si një kapse e kolesterolit nga pjesa e indit adipoz apo nga pjesa e indit vjamor. Dua të ndalem më saktë uh, kjo është si një endemi, një imazh i përkatës, unë sërish jam ndaluar te pjesa e dëmtimit vertebral të kockave. Madje sëmundja e njerëzimit të të do të jetë encefalo, mielgjia encefalike pra një inflamacion i cili do të parashtrojt që nga truri math, me një lodhje të pjesës motorike të vullneqme, dhe me një lodhje të pjesës ndjesora apo të sulë kusit post central, e cila parashtrojt dhe në pjesën e cerebelumit, por dhe në pjesën e trungu të trurit, ku autostrada e trurit, e cila neve nga manxal, gjithë kjo zonë këtu, këtu është me dula oblongata, këtu është ponsim, dhe mësi bërë që mezen cefalonja apo truri mesëm, na shërbejnë që ne të jetojmë ditë për ditë. Ato kontrollojnë fyrë. Marien ton kontrollojnë që ne të ishëndrojmë në një pozicion statik, na bëjnë neve që të lëvizim dorën, të lëvizim këmbën, dhe të hapim palpe brate syrit, apo të flasim. Kontrollojnë gjuhën ton, kontrollojnë gjdo proces, ose më sakë gjdo proces biologjik që ndodhet në organismin ton. Dhe ne nuk duhet ta neglizojmë apo të mos pranojmë një fakt që shumica e njerëzve fatkeqësisht ndjejnë dhimbje kudo. Dhe sëmundjes së ardhmes do të jetë lodhja kronike e moderuar ose lodhja kronike moderuar sistemike ku parametrat kryesor ose analogon kryesor e ka këtë në këtë region këtu, e cila ndodhet ose cila njëhet me emrin trunku i trurit. Ky trunku i trurit në përmjet dhe nërit vagus, i cili është nervi vjet i nervave kranial, ku del në përmjet sulkusit lateral të medullës oblongata, apo të palcës së zjatur, dhe shkon për kontroluar zemrën, qëfar tonu si muskular, apo qëfar gradient i kardioelektrik para që zemrë. Nuk do të jetë më në gjendi që ta kontroloj. Dhe njërëzit në të ardhëmen, do të jenë mati nuk do të qëndrojnë më dot as në këmbë. Do të kenë një shtrat për të qëndruar dhe kur të shkojnë në punë, nuk mund të qëndrojnë më shumë në këmbë, ë më shumë për rreth 1 orë. Në fakt që sisht ecje me orë të gjata nuk mund të bëjnë dot. Ne do të kemi një njerëzim i cili do të jetë i lodhur nga aspekti e, e, ose më nga aspekti intelektual, Do të kemi një njerëzim i cili do të jetë me organe të inflamuara Duke nisur që nga truri Truri do jetë a i cili do dëmtohet më së mosha të dëmtohet mësë shumë ti Vetek moshat e reja Pra, neve në apret Se ta ushtarët e ati filmi të cilat është i emërtuar me emrin Walking Dead Ose të vdekurit të cilat ecin në porug Kresisht kënjë njerëzim uh, I rezikohet planetit tok Sepse po thuaj se rreth 90% e popullatës jo vetëm në Shqipëri nuk bëhet fjalë për në Shqipëri, sepse këtu nuk ka njerëz që mos ndjej dhimbje apo mos të ketë çrregullim memorial. Mos ndjej dhimbje në krah, pra nuk flasim këtu për Shqipërinë, por Shqipërinë as që nuk konsiderohet vend i ynë, flasim për shifrat në botë. Nuk ka person që mos të ketë një lodhje kronike, sistemike të moderuar. Ku kjo shkakon kryesor e ka nga uj i ndotur, nga produktet ushqimore të cilat janë krejtësisht të dëmshme, e ka nga injektimet e fundit, nga infeksionet e ndryshme të cilat ne kaluam, e ka kryesisht nga spërkatjet e ndryshme të cilat na bën nga qielli me ato avionat, të cilat kryesisht deri më sot ka qenë një hipotezë, por emisionet e ardhshme në do të trajtojmë dhe për ato një emision efikas. Ku do ta bëjmë një emision te për mistik dhe te për enigmatik, gjithmonë me fakte dhe argumente shkencore. Pra, elam, e lam ose e mbyllim emisionin me fjallën lovje kronike, sistemike të moderuar. Sa më shumë miqë të nderuar glutacion, sa më shumë brokoli, sa më shumë mund të themi panjarë të kuqë dhe sa më shumë rrush të zi. Miqë të dashur, ndoqëm dhe puntatën e arshme, ose të sot me të emisionit, ku folëm për rëndësine e antioksidantit të glutationit, nga formimi tre aminoacideve, tistein, glitinës dhe të glutamatit, ku dilte antioksidanti, ose një tripeptid i cili qëhet glutation. Nga në Luciano Bardi dhe nga NTV televizion, do të shihemi puntatën e arshme të emisionit me një tëftuar shumë speciale. Natë në mirë dhe miru të akoshim.